të shkaktuara nga dora njeriut. A është shpërsuar legjislacioni dënimet për ata persona të cilat bëjnë pra zjarrvënie të qëllimshme? Ka ndryshuar legjislacioni gjatë këtyre viteve dhe cili është ai momentin që flasim? Ka pas një ndryshim të kuadrit ligjor, por jo në nivelin e duhur dhe kjo ka ngjallë dhe shumë shqetësime dhe ankimi, në të themi, si nga shoqëria apo dhe nga zjarrfisë, të cilët kërkojnë më shumë pavarësinë ndihmë në ekspertizë dhe kryesisht në atë të themi në kuadrin ligjor, me qëllim që zjarrvënësit mos dalin pa vojë dënimin, pra të kalojnë me një dënim, me një gjob 500 euro, 1000 euro apo 3000 euro, siç ndodhi në Kalavita me një person i cili u kap në flagrancë zjarr, ndërkohë dëm që shkaktoi ishte kolosal dhe ai e kaloi paq me një gjob 3000 euro. Pra, të gjitha këto janë fenomene dhe shkaqe të cilat edhe pse kuadri ligjor parashikon dënimin e tyre deri në 3 vjet burg, shpeshherë nuk aplikohet dhe kjo lapsi pastaj duke krijuar atë plagën e madhe që ka Greqia me zjarret para vitit 2008-2018 me 36 vdekur në Ilia dhe 100 vdekur në Mati, ku fatkeqësisht në dy rastet nuk patën asnjë dënuar, edhe pse kishim me 10 dhe 100 të vdekur. Gjatë kësaj periudhe raportohen të persona të cilët kanë humbur jetën apo të lënduar apo ka pasur disa të lënduar, fatkeqësisht sot ka humbur jetën për shkak të zjarrit në Nikja, një shtetës cili u gjetë i pa jetë në ambientin në shtëpinë e tij për shkak të një zjarri i cili u shkaktua afër një uzine e cila ishte aty pranë. Pra zjarri kaloi tek banesa dhe qytetari humbi jetën. Qartë. Zoti Guri, për te situatës zjarreve doja të pyesja gjithashtu edhe për zgjedhjet në Himar, në datën 4 gusht do të kemi përballje midis dy kandidatëve, Gjeguria dhe Tavo. Është folur në media apo nga Athina Zyrtare në lidhje me këto zgjedhje? Duket që zjarri i Himaras është shuar tashmë, ka gjetur atë ritmin e vet. Ka është futur në normalitet, ka një fokus të medjave, por kurse si dhe jo në atë vëmëndi ka qenë me fenomenin Beljerit, cili është një fenomen që vërtet është një pyetje e madhe, pse do të ishte atë vëmëndi dhe atë interes kaq të madh, kur gjithsesi ishte një çështje e drejtësisë shqiptare, apo më të marrë shumë interpretim. Po, Gjeguria ka vëmëndin e tij, janë sporadike lajmet që referohen të dy kandidatëve, më shumë janë pro kandidat numri 2, pra zotë Gjeguria. Ajo që bëri shumë lajm ishte pozicionimi i një kryetari të shoqatës të laboristë, i cili ndërkohë që ishte në prezantimin e kandidaturës të Tavo, tha që në Himar nuk do të gjua greke. Kjo mori shumë të madhe, por gjithsesi në proporcion me përshkrimin dhe mbulimin që është bërë fenomeni Beljeri, nuk ka asnjë krahasim, janë gjëra shumë herë më ndryshe, janë gjëra një normalitet, do të thosha, normalitet për ne që në Greqi e dinë që si është qasje që përmendet greke, sepse nuk është normalitet tash të merresh 32 vjet apo 35 vjet me shqiptarët, ti paraqes ata në mënyrë të njëanshme. Por gjithsesi në krahasim, siç e thash, mbrapsë Beljeri janë shumë normale.